אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאמו עליכום ורחמתוללהי וברכתוהו. Të ndëruar shikues, shkronjë pas shkronje, kështu kemi ardhë në shkronjën e fundit. Ajo që farë në kam betë prej alfabetit arab, prej shkronjave, po flasim, a shkronja dod. Emri sa i plot është dodun. Shqyqani, dodi i vetëm, është plotësisht sikur shkronja sod në të shkruar, por ka një pikë sipër. Forma saj e fillimit ngjan identik me shkronjën sod të fillimit, por ajo çfarë bën të dallohet prej saj është një pikë sipër shkronjës. Forma saj e mesit është identike me formën e sodit të mesit, por ka një pikë sipër, sigurisht e pam edhe në format e mëhershme. Gjithashtu edhe shkronja dod në formën e saj të fundit ngjan me dod me sodin, përveç se ka një pikë sipër. Sod dod ngjajnë në të shkruar, por dallojnë me një pikë sipër. Shkronja dod nuk ekziston në gjuhën shqipe. Është shkronja më e rëndë e alfabetit arab. Megjithëse, asnjë alfabet në botë nuk e ka ndonjë shkronjë të ngjashme me shkronjën dod. Prandaj i thonë dodi arab. Është karakteristikë e alfabetit arab. Po mos e merrni tash këto kërka marona edhe nuk mujmë me shqiptu. Shumë letë shqiptuot, shumë kollaj shqiptuot. Ba, bod, edhe në gjashme. Shofim shkronja bë, kur na vije e vokalizuar me fetha. Format e saj. Atë duhet ta lexojmë ba. Shqyqene? Ba. Ba. Jo de, por ba. Ba. Shkurt. Ba. Shkronja dad. Kur është vokalizuar me kesra, në gjitha format e saj, atë duhet ta lexojmë bëj. Dhe shkronja dë, kër është vokalizuar me dëmme, në të gjitha format e saj. Atë duhet ta lexojmë dë. Dë, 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 dë. Shkurt. Në formë të detyruar shkurt. Tutje, shofim shkronjën dë, kër na vje me të nvinin en. Atë do të aledzojmë ban. Ha? Do të aledzojmë ban. Ban. Pastaj, a mundet me arë forma e saj. E fillimit me të nvinin en, gjithsesi. Dhe natyrshëm pasaj duhet të jetë një elif. A mundet me ardhë forma e saj e mesit me të nvinin en, gjithsesi. A mundet me ardhë forma e saj e fundit me të nvinin en, logjika nuk e përjashton as të vetmen e as të fundit, por
Natyrshmëria është me ardhë këto të dyja. Me të nvinin N. Nëse shkroni atë bërë, në vazhdim e shofim, ka të nvinin N, atë du të ledzojmë bën. Bën. A mundet me ardhë forma e saj? E fillimit me të nvinin N nuk mundet. Po a mundet me ardhë forma e saj? E mesit me të nvinin N nuk mundet as e fillimit, as e mesit, përshkak se të nvini vje vetëm në fund të fjales. Por ka raste, kur edhe shkronja në formën e vetme mundet me marrë të nvinin. Shofim në vazhdim shkronjën D me të nvinin N, atë D të ledzojmë bën. Forma e saj e fillimit nuk bërt të nvinin N e as N, ashtu sigur se forma e saj e mesit. Por të nvini detyrimisht duhet të vije në fund të fjales, por ka raste kur vjen edhe në formë të vetme. Kemi të qartë deri këtu? Sikur vokalet hareket, fetha e, ose an në këtë rast, kesra dhamme, gjithashtu dhe të nvinat, duhet të jenë në formë të obliguar, detyrimisht duhet lexuar shkurt. Muj me vazhdu tutje? Vazhdim pra, shofim shkronja B. Se si formohet vokal i gjatë. Në këtë rast për marëm vokalin e gjatë U. Du. D e vokalizuar më dhamme, plus sojna i vjen e ngjitur vavi pa kur farë shenje që e bën atë të lexohet, na jep vokalin e gjatë U në shkronjën D. Bashkarisht i lexojmë du e gjatë. Nëse shkronja dhod ka vokalin kesra dhe pasaj na vije shkronja J pa asnjë shenjë, e cila e bën të lexohet jen, atëherë formohet vokali i gjatë I në shkronjën B. Që shkronjën e tillë e lexojmë dhi, ha? Dhi. Në rast se na vjen fetha dhe pasaj fetha mi dad dhe pasaj na vije elifi pa kur farsheje, formohet vokali i gjatë A në shkronjën B dhe të tillën e lexojmë ba, bo, gjatë. Sa dy takte. Sa dy takte. Shqyqoni. Ba. Bo. Ha. Ba. Bo. Bë. Bë. Më kuptoni? Bë. Bë. Du. Ka dallim mes këtyre dyja? Po gjithsesi. Gjithsesi. Ashtu siç ka dallim ba edhe ban. Bë edhe din, du edhe dun. Çdo njëna ka veçoritë, ka karakteristikat e veta. Tutje, shkronja dhë. Me sukun. Sukun i zvjen asë njëherë në fillim të fjales, ne kemi bo zakon për marim elifin me fetha. Dhe se e bëjmë lidhjen me sukun edh. Kujdes. Mësë afërmi për me kriju ë, është shkronja dhë. Edhe ajo ë është e papranueshme. Nëse tërhiqet gjuha me njëherë, detyrimisht krijohet një ë. Edh. Por e lën gjuhën. Edh. Si të tërhiq me njëherë, furishm, edh. Dhe është e papranueshme. Edh. Po e zëmë shkronjën dhë me të shtid. Dhe ne po vokalizojmë me fetha. Si realizohet leximi i saj. Shiqoni. Nga fetha
shkojmë në shkronjën që ka të shtidin, cila është e shkronjën dodi. Pra të jemë duke folër, e kapim dhe që ndrojmë pak në të. E pandër prejri, e da, e da, ha? E da, jemi të kjartë? Ashtë. Dhe fundit fare, në lidhje me shkronjën do, është si ajo përdoret në të shkrua. Nëse dëshirojmë fjallën, ta fillojmë me shkronjën dë, detyrimisht, duhet ta marim dodin e fillimit. Nëse shkronjën, nëse fjallën dëshirojmë, ta vazhdojmë me dodë, atëherë, duhet ta marim dodin e mesit. Dhe nëse dëshirojmë që fjallën ta përfundojmë me shkronjën dë, atëherë detyrimisht do të marrim shkronjën dë formën e saj të fundit. Pra, e para vokalizuar me fetha, e dyta vokalizuar me kesra, e treta vokalizuar me dhamme. Dhe lexojmë da, dë, du. Shkurt. Se cila nga një takt. Kemi mësu prej fillimit një takt është me qujtë ashtu një ronje. Një goditje. Da, dë, du. Da, dhe, du. Nëse shkojmë, da, atër po është ma gjatë se një goditje. Da, dhe, du. Në regull. E bëjmë një përsëritje të shkurt në lidhje me shkronjën dodë. A ekziston shkronja dodë në gjuhën Shqipe? Jo. Ashtë shkronje letë apo shkronjë e rëndë, gëzim? E rëndë. E rëndë, në regull. Ashtë shkronja më e rëndë e alfabetit? Arab. Në regull. Në të shkruar, Enis, me cilën shkronjë në gjonë, në të shkruar? Shkronja dodë është e përofërt me shkronja në sodë, sepse përveca e shkronja dodë ka një pikë sipër dhe... Kjo pika e bënd të dalot në të shkruar dodin prej sodit, ashtu? Në të shkruar. Por në të shqiptuar, a është e përafërt me ndonjë shkronje? Po, është e përafërt me dalin, shkronjën dë, që kemi mësu në fillim. Dali me fetha, ledzohi dë, ndërsa dodi me fetha, ledzohet dë. Dhe kjo është dalimi në styrë, prandaj të keni kujdes, edhe këtë të keni parasysh. Shkronjat e leta t'i ledzoni leht, shkronjat e rënda t'i ledzoni rënd. Është dësend e qartë në lidhje me shkronjën dodë? Ashtu. Nëse është dësend është e qartë, pra, fillojmë edhe lexojmë. Amar, a je gatshëm? Do, di, u. Bukur. Ha, do, e. Ga, do, e. Bukur. Du, do, i. Bukur. Ebd. Bukur shumë. Ebd. Masha Allah. Minire? Ud. Bukur? E, du, e, di, e, do, un, ban. Shumë bukur, shumë bukur, masha Allah. Enes? Dën. Bukur? Dën. Bukur? Dë, ha. Masha Allah. Dër, bën, ro, da, a. Masha Allah, masha Allah. Nida? Na, dë, rën, da, le, len, ra, dë, je, wa, da, a, en, ka, da. Bukur shumë. Gëzim? Fed, lën, u, dë, a. Bukur. Du, ri, be, me, ro, dan, el, da. Masha Allah, shumë bukur. Albana? Di, je, un. Di, ro, rën. Di, ro, rën. Da, hik. Bukun? Daj, fën. Da, rir. Bukun? Bukun shumë. Enes? Po. Da, ni, në. Da, dëmme, tën. Do, dën. Me. Ri, dën, dë, ju, fin. Nida?
Do, mi, ron. Do, bet, u, du, en. Ej, don. Dar, së. Masha Allah, bukur shumë. A çdo send e qartë në lidhje me shkronjën dod? Po. Bukur. Të dashur shikues, kjo ishte shkronja dod. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alif ba ta fa chi ba fa dal da roza si chi son dod.